Babai I Selinës gjatë një interviste ka komentuar zhvillimet e fundit në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. I pyetur për deklaratat e bëra së fundmi nga Rogerti, ku ai u shpreh se babai I Selinës ndodhej në burg, babi I banores ka sqaruar më në fund ku ndodhej dhe se ishte mirë si kokra e mollës. Unë ndodhem si kokra e mollës në Afrikën e Jugut, ashtu siç e ka thënë edhe vajza ime, jam shumë mirë me motër e dashur, u shpreh ai. Mëtej ai u pyet edhe për deklaratat e tij të mëparshme për Mirin, të cilin e kishte quajtur pervers. Ai theksoi se I qëndron deklaratave të bëra deri në vdekje, ndërsa për Mirin u shpreh se nuk e shikon dot me sy, duke thënë se e ka shumë neveri. Unë nuk kam akuzuar askënd dhe kjo është si 2 pika ujë. Unë vetëm kam sugjeruar dhe me sugjerimet e mia produksioni Big Brother ndoshta I ka dëgjuar ato. Me kalimin e kohës u vërtetua gjithçka. Gojët e liga nuk patën mendere të merreshin me produksionin. Të gjithë ata që hodhën balcë mbi mua dhe vajzën time nuk kishin mundësi të merreshin me produksionin dhe televizionin, ndaj e kaluan të gjithë çështjen te vajza ime dhe te unë. Për deklaratën që kam bërë nuk jam penduar. Për këtë deklarat kam marrë shumë presione, si nga bota e artit ashtu edhe nga ajo e sportit. Unë u qëndroj deklaratave të mia deri në vdekje dhe këtë gjë e ka vërtetuar edhe produksioni. E kam neveri, nuk e shikoj dot dhe nuk dua të më bëni pyetje për atë. Kam një vajzë mbretëresh dhe ajo do të ketë mbrojtjen time deri në fund, u shpreh ai. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.